radhën të tre këto element, të cilat kanë qenë jo vetëm diskutimi parësor i zoti Dumani në Departamentin Amerikan të Shtetit, por edhe me të ngarkuar me punë të ambasadës të Shtetit Bashkuara të Amerikës, tregon se të gjitha këto drejtime, pra qoftë krimi organizuar, qoftë kartelet e drogës, qoftë pastrimi i parave, të çojnë tek kryeministri. Ndërkohë që keni parë ndonjë moment që nga ana e SPAK-ut tjetë thirrur qoftë edhe për të dhënë një deklarim sa për po themi sy e faqe të publikut, ndërkohë që në mënyrë antiligjore dhe antikushtetuese, unë po përgatis një kallëzim për Altin Dumanin, nuk pranon të japi informacion për kallëzimin shtesë që kam bërë në lidhje me çështjen me Gonigal, i kam çuar 4 kërkesa dhe Altin Dumani refuzon të më kthej përgjigje se ku janë procedurat hetimore në lidhje me çështjen me Gonigal. Ndërkohë që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çështja me Gonigal, siç e dini dhe ju dhe keni bërë publike nëpërmjet medias tuaj, ka rinisur të hetohet sepse është një çështje shumë komplekse, është një çështje që ka cënuar jo vetëm sigurinë kombëtare të Shtetet Bashkuara të Amerikës, por është një çështje ku flitet për zyrtarin më të lartë të FBI, i cili përveç se ka punuar për rrjete të caktuara të shërbimit rus apo kinez, është korruptuar dhe nga kryeministri shqiptar, i cili del 14 herë në të gjithë atë dosjen hetimore në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu që unë mendoj se kjo çështje është mjaft komplekse, kjo çështje ka shumë problematik brenda që lidhet me një korrupsion galopant, që lidhet mbi të gjitha me kapjen e sistemit të drejtësisë. Ne çdo ditë që kalojnë po e shikojmë se në çfarë niveli është sistemi i drejtësisë, drejtësi që ka frikë të marrë përsipër dosjet ku përfshihet Edi Rama, as për ta hetuar, as për ta marrë në pyetje, jo më ne të presim që dosjet në ngarkim të Edi Ramës do të shkojnë për zgjidhje në gjykatën e posaçme. Ndërkohë që kemi në institucionet të drejtësisë, të cilat në mënyrë të drejtë për drejtë janë promovuar, janë financuar nga fondacioni Soros nëpërmjet fondeve të USAID, të cilat në fund të fundit janë fonde të taksapaguesve amerikan, dhe sot e kësaj dite ne nuk kemi përgjigje të qarta se ku kanë shkuar 270 milion euro të taksapaguesve amerikan dhe se nuk na sqarohet se këto 270 milion euro jo vetëm që nuk janë investuar në sistemin e drejtësisë, por abuzimi me këto fonde, futja e fondacionit Soros në menaxhimin e këtyre fondeve, futja e Delina Ficos në sistemin e menaxhimit të dosjeve në gjykatën e lartë dhe